Antonela pas daljes nga Big Brother VIP nistet për në Itali. Menjëherë pas daljes nga Big Brother VIP, Antonela duket se ka marrë rrugën drejt Italisë për festat e fundvitit. Është siguruar një foto e saj në aeroport duke u dhëtuar drejt Veronës, me sa duket shumë shpejt ajo ke vendosur t'i kthehet jetës së mëparshme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Antonela ditën e sotme ka bërë një postim ku falenderon të gjithë për pjesëmarrjen e saj në Big Brother VIP. Thank you.